Nëna adoleshente. Është një gjë e vështirë të bëhesh nën, por që të bëhesh me fëmijë në moshë shumë të re, është një realitet akoma më vështirë për shumë vajza nëpër botë. Sipas OKB-s, për çdo vit më shumë se 2 milion vajza në moshën 15 vjeçare bëhen nëna. Më së shumti këto lindje bëhen tek vendet rurale të varfra dhe si dhe në zonat me edukim të ulët. Por të bëhesh nën në moshë kaq të re ndikon shumë në të ardhmen e këtyre vajzave. Në shumicën e rasteve ato detyrohen të largohen nga shkolla dhe bëjnë që të kenë shumë më pak mundësi për karrierë. Gjithashtu si nëna, ashtu dhe fëmia janë në rrezik të përhershëm nga sëmundjet e ndryshme. Çdo vit 70.000 vajza të moshës 10 deri në 19 vjeç vdesin nga komplikacionet në shtatzani. Ajo u largua nga shkolla për të rritur fëmijën e saj. Nuk dëshiroja të kisha fëmijë, por kjo gjë ndodhi pavarësisht masave për mbrojtje. Kur e zbulova që isha shtatzan, isha e lumtur dhe e pikulluar në të njëjtën kohë. E lumtur për fëmijën, por e pikulluar sepse e dija që duhet të lija shkollën. Është shprehur Janet, 15 vjeçare nga Kolumbia. Ajo pothuajse vdiq gjatë lindjes, pasi që placenta ime nuk dilte jashtë. Isha dërguar në spital me emergjencë dhe aty më dhuruan 7 qese me gjak. Askush nuk më kishte treguar për rrezikun që më kanoset nga të qenit nën në moshë kaq të re. Tani unë nuk dua më asnjë fëmijë tjetër, thot Keja, 14 vjeç nga Bangladeshi. Jeton me prindrit e përdhunuesit të saj. Pas testit të shkollës fillore, unë telefonova mësuesin tim për rezultate. Ai mori numrin tim dhe vazhdonte të më telefononte dhe të më kërkonte që të shiheshim. Unë i thosha që nuk doja, por ai më kërcënoi. Në ditën kur shkova për të marrë rezultatet, ai më përdhunoi. Prindrit e mi dhe të ti u pajtuan që familja e ti do të kujdesej për mua deri kur të lindja. Tregon Aisha, 15 vjeçare nga Burkina Faso. Pas shtatzanis, ajo e ndërpreu shkollimin, i dashuri i saj, jo. Ëndra ime është të kthehem në shkollë. Unë kisha miq me të cilët shkoja në shkollë ku performonim dhe këndonim. Është shumë pikëlluese kur i shoh miqtë e mi që shkojnë në shkollë dhe unë nuk mundem. Madje edhe i dashuri im vazhdon të shkojë në shkollë kurse unë detyrohem të qëndroj në shtëpi. Dëshira ime vetme është që djali im të mund të edukohet, ka thënë Angelika, 13 vjeç nga Haiti. Kur luaj me djalin tim më duket sikur të ishte miku im. Është e vështirë që të kujdesesh për një fëmijë kur je vetë e tillë. Më duhet që të kujdesem për fëmijët e mi dhe në të njëjtën kohë edhe për burrin tim, dhe nuk kam as pak kohë të lirë. Por djali im i madh bën shumë gjëra qesharake. Më pëlqen të luaj me të pasi edhe vetë kështu ndihem fëmijë.